Nga balkoni po i përshëndesin qytetarët. E gëzimin për përurimin e ti po e ndajnë bashk. Këtë të hënë në Suarek u bë hapja shtëpisë kulturës Ug Bytyqi. E gjithë ky investim kushtoi plot 3.8 milion euro. Hapja e shtëpisë kulturës që mban emrin e luftëtarit të lirisë dhe pavarësisë, kryetari të parë të Suarekës pas luftës Ug Bytyqit, shënon fillimin e një rrugtimi transformues për komunën tuaj. Bashkëpunimin mes nivelit qendror dhe atë lokal e vlerësoi lart kryeministri Albin Kurti. Komuna e Suarekës, në krye me kryetarin Balimuar Remaj, kanë qenë bashkëpunues në gjithë procesin e realizimit të projektit. Ky është një shembull pozitiv dhe i duhur i bashkëpunimit të institucioneve qendrore dhe atyre lokale për të mirën e qytetarëve tonë. Kryetari i Suarekës Balimuar Remaj tregoi se si nisi ndërtimi i këtij objekti kulturor. E vetëm një kërkes nga artistat e Suarekës ishte të ndërtohet shtëpia kulturës. Adresën e kom adresuar kërkesën të Komisionit për Gjëtë Finansa, për fatë mirë në atë kohë ka kaluë me përkrajnë të gjitha partive politike në parlamentet e në Kosovës. Edhe kam emocione, edhe do të pasë emocione, mirë po për komunën e Suarekës, Në këtë ceremoni ishin të pranishëm edhe përfaqësues të partive opozitare e kryetar komunash.